Mirëmëngjes jo njerëz të bukur. Është e shtunë në mëngjes, edhe neve u zgjuam që pak dirë. Të bëjmë krepa tani që të hamë, se çfarë të bëjmë. Ku të lëve telefoni që në pikë së bërë. Ja dhe tjetri. Dale të përgatitim edhe një çik krepa. Do jenë nxehur ky, do jenë nxehur. Le se ç'e bëra, le se ç'e bëra. Mos e pyes, do më thuash me një dorë. Hese, mirë do dali në fund. E ndrita. Shikoni se ç'po bën tjetri, shikoni. He, o zot. Dale, s'do na digjet edhe krepa tani. Ah, po thuaj se është gati. Dimitri do banana te krepa mama? No. No. Po çfarë do? No. T'ja pres të fare, po s'e kuptoj. Ç'do haj vetëm çokokrem? Ç'kuptuam pastaj? Ose do përfundoj ta ha unë po s'e hëngri. Gabim e bëra, do t'i kisha vënë njëherë çokokremin. Tani do bëhen të gjitha. S'ka që, është mëngjes akoma. Më ma vini re. Zakonisht i vë dhe një çikë mjaltë, po. Tani nuk do t'i vë mjaltë, se do ta kuptoj. I vura që i vura banane. Që kështu le të haj me banane dhe çokokrem tani. Kaloni një ditë të bukur edhe ju.